Na kërdise bre matufi plak. E pifsh! Goja ta pift! Kojshi, kojshi, i marrë një helm me ta lypë. Qa u bo bre Hasan? Qka i ymri veç në qamë, një helm, një helm. Po e çfarë helm të i bërë shumë. Përloqi, sa. Rrumulla goja ta pift! Qi tashti të kallzoj unë ty qysh t'pordhet bre cim përdhone. Çka u bo bre? Ha? Ku a hilti? Cili hilt? Na myte tu na pordh. A, zare pordha. Pordha ma paska nxjerr gjumin. Po vëlla pordha jote ta çoi gjumin. E, pasha koroni jë, me dije jë. E veç. Më ka pas thon ai vllau jem mos e merr se krejt cim përdhoni i thoj po na pet mora. Qysh kanë thonë? Cim përdhoni. Na kërdin se tu na pordh. Ore po po veç, ka herë po thuhet ta hungsha zemrën? Po kaj here. E, ka herë po. U, pa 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 jo. Po më shkon kësaj vër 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 po më sillet, po më sillet, po më sillet, po më sillet. Ha, ku ku po më sillet? Ja, po më sillet, po. Hajt, hajt, shkoj që atje shprazo. Motra jem gjymë qysh je, a je mirë, qka u bo? Prit, prit, mos shko atje, mos shko, mos shko. Se është ai cim përdhoni këtu. A je gati bre? Haj, kuku edhe një sahat këtu ka me me qëto. Barot në siklet. Prit këqyri. Diçka. Qyre motra eme, ho, merre qëto e qani nga të poshtë edhe shko bane që aty. Se ky do me met që aty që qoni, rrafsh që një sahat u hi aty. A je gati i gjytë? Po, po. Që unë e di ta gjej që aty toalet papirin. A pa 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 pa. Po hala je këtu a? Para që të s'po më rahat të ta të e si kryp. Ha, jami, oh! Ama më trem të gjuqi ka. Hajde brenda. Pa, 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 duhet me punu ta, duhet me punu e. Mora, po atë mëre? I kam të kuna, po ma qojnë ujnë, i mëre zët. Pa na të hyri numrin? Po, pasha zotin. Pasha zotin, po. Kuku i motër mos pe gjon paketën, mërë? Jo, bre motër, cim përdhoni pe gjen paketën. Mos ta nim ty, rri rahat te. Ue, fiz, që më se të kunda për më duket nervën. O, Gjyl, tu je? Që te a jemi. Qysh je? Që te a jemi. Qysh je, fiz? Mirë, mirë, te? Fiz, tu i dalë. Qa keni bre, një mirë? Mirë, mirë, jo, eh. kurgjo. Oj, fiz, kush na ka lon këtë kuti të shkallët bre? Qka di unë kush e ka lon? A të bëva ki dhërat, mëre? Pasha zotën. Mos ka kunda, bre? Vëllai, edhe në kofshin kunda kom qef me kon pa lidhë, se se po pritoj mi lidhë, bre. Hajde mëre zët, hajde mëre zët, hajde mëre zët. Pëse! Ha, qka u bo, a me lidhë sa këkana? Po ku ka mut me lidhë se bre? Që qa po të tham? Këtu diçka nuk ka në rregull. Gru këtu dikush aty na bom gji. Se këtu para dere me prut vllezë veç këtu një sen i madh. T'kam bom gji vëlla, se ti çfarë gruje të re, e të mirë, e të madhe ki, e ti cim përdhoni, ku mos me të bom gji? Ka dale. Po kishemxhi bohen pej kaqepave të pulës, pej të kuq, thoj të gjarpnit, pej qatyne, se pej të flliqtit a? Vallai me të flliq me bo me të nxon kurr ilaç vetit s'un i gjon. Mo me pash zotin. Po valla. Ani çka me bo tash po thue? Merre shko te ajo falltore Zadja, nashta të nimon diçka. Falltore Zadja, u bo, u bo, shkova pra. Ane, ane. E hajt. Morën, deci. Oj Fiza, thu mor mos pja qillon falltorja bona hor. Po le bre motra e çfarë falltorja e hamamit është ajo, po ku ja qillon ajo? Ha ti njeri, çka tha falltore Zadja? Qe çka tha? Tha ma s'pari mirë o puna që pi këti të flliqtit magjia nuk po bojke, nuk pe rroke. Po? Mirë, po aty çka tha, tha? Ktu ky far i flliqti, tha është i botës femnore, i grave tha është. Bile bile, po bile bile e ka pru deri dy veta. A t'i tha emnat? Edhe emnat i tha, tha është ja Fiz, ja Gjyl. Ha? Po ju qe, merrne kqyrne rezultatin e juv, e tash masi njona pi juve dyjav e ka boe, atëhere ju kisha propozue që mos m'ju ra njona me hongër krejt, dale përgjysë mutin e ju boftë mirë. Ka ble.